Qindra banorë të njësisë administrative postrip vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore. 2 kilometra rrugë të cilat lidhin fshatin Dragoç me rrugën kryesore në Hotëri lën për të dëshiruar. Gjithgjatësia është e mbuluar nga balta dhe pellgjet me ujë. Banorët përtej problematikave të tjera që janë të detyruar të kenë çdo ditë, detyrohen të lëvizin një rrugë e cila nuk plotëson asnjë standard. Sipas tyre asnjëherë nuk është ndërhyer për rregullimin apo asfaltimin e këtij aksi kaq të shkurtër. Megjithatë, premtimet e politikës në çdo fushat elektorale nuk kanë munguar. Rrugët janë cop. S'kam shë makina se janë bë makina, as ban zemra me bokurëse makina shpenzime, të tana mërzatër, shëni vet makina se ja bë. S'ban zemra me bokurëse rrugët cop. Inshallah ban zot i mirë për nëse ka shë si ma pishë makina prej gropa. As kur kush as i herë, as i makinë në zhavër bile me malë këta gropë, as kur kush as i sënë. Janë interesu, po, thoi, s'ka në që me bo. Shkon komunë, thoi, një kështu jo ashtu, vesh rrana, vetëm politikë, votime. Sa për problem në rrugë, si jo pat vetë erën. Dhe shpitalë, sa i punë i vetë, se fut të rrugare, dhere to, me ecë, prej këto, në qenë në Dragoçet, ashtë ma zi, knej se knej, ashtë katastrofë. Anku për uje, për rrugë janë ajë 100 mjerë, në krytë 4 vjetë që vinë vetëm qoftë depotet, qoftë kryto bashkijet, qoftë kryto komunet, edhe zhduket. 27 vjetë njësën këtë zonës në këtë vend Sabo. Edhe me shku bilet pakten, kur vinë vakti i votimeve në herë, qëkojmë, e të thujmë, ju qoftë halatë, nga produjtë edhe nga godit rrugën. Por me një asma mërë, si po shkojmë ma për zotën votime, po i bojta punë. Me ken unë, i bajthirë dhe tonëve, që mos më se më atë dirë. Si pas banorve, lëvizja në këtë rrugë është krejt e pamundur, ndërsa të indinjuar, shprehen se nuk do të dalë në më në zgjedhje nëse nuk merren masat që problemi tyre të marrë zgjidhje. Fshatrat e postribës, për vitesh ndjejnë mungesën e dorës së shtetit në shërbimet publike, ndërsa papunësia është një tjetër faktor për banorët. Këta të fundit, shprehen se shteti është treguar inekzistent për ta, edhe pse ndodhen vetëm 8 km larg qytetit të Shkodrës.